Në derën e Ministrisë së Shëndetësisë vendosën këtë pankartë. Bazë të cilat mungojnë prej muajsh dhe prej... O dhe mbojtë kuqe në oborin e institucionit. Kërkesa kryesore mbeti e pandryshuar. Dorëheqje Ministrisë së Shëndetësisë, dorëheqje për gjithë zinxhirin drejtues të QSUT-s. Të gjithë ata që kanë fjetur, të gjithë ata që nuk patën guximin të denoncojnë. Një thirrje kishin edhe për kryeministrin. Patjetër krim kundër njerëzimit duhet jetë. Dhe është. Po është krim kundër njerëzimit të lësh këta njerëz pa ilaçe. Nuk ka kryeministri asnjë përgjegjësi sot që në spital nuk ka ilaçe. Me lut në sy, familjarët e të sërmurve që kanë humbur jetën nga kanceri kërkuan drejtësi. Drejtësi për ne që jemi këtu dhe pak paqe për ata që ikën atje. Qytetarët i bën thirrje prokurorisë së posaçme SPAK për të marrë në dorë hetimet për skandalin e onkologjikut.